tani, një prej djemve i cili u bëj njohur në programin e dashuris me lidhjen që pati me Jasminën. Andi ishte një ndër djemt më të pëlqyer edhe nga vajzat. Shkak i ndarjes së tij nga Jasmina sigurisht u bë këngëtarja Diona Fona. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas përfundimit të emisionit, Andi na surprizoi të gjithëve duke u bërë prezantues dhe moderator i një emisioni në Kosovë. Duke se çdo gjë ka nisur mbar dhe Arjan Konomi nuk ka mbetur pa i dhënë një koment pozitiv. Nuk e kisha menduar as pak se do të moderoje aq mirë dhe natyrshëm në një program televiziv. Të lumt, suksese për sezonin. Ka qenë komenti i Arjan Konomit, i cili sigurisht ka marrë edhe shumë pëlqime në statusin e Andit. Me sa duket, Andia ka marrë dorën këti profesioni dhe me mbase do të ketë një karierë të gjatë televizive.